Katër persona kanë rënë pranga pasi u kapën me lëndë eksplozive, bomba të telekomanduara me celular dhe mjetet të tjera ndihmëse për prodhimin artikujve të tillë shpërthyes. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se arrestimet u kryen nga efektivat e policisë së shtetit në Durrës në bashkëpunim me njësinë operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. Ndër katër personat arrestuar, dy janë të lindur dhe banues në Durrës, ndërsa dy të tjerët janë banues në Durrës por të lindur respektivisht në Dibër dhe në Has. Sipas burimeve zyrtare policore, arrestimi I tyre u bë pas një hetimi 2 mujor në bashkëpunim edhe me prokurorinë për krimet e rënda. Personave të arrestuar ju gjetën lëndë eksplozive të llojit tritol, tre bomba të montuara dhe të telekomanduara me celular, si edhe mjete të tjera ndihmëse, si 7 telefona celular, pajisje të tjera elektrike, vegla pune e të tjerë. Ndaj 4 personave të arrestuar rëndon akuza e prodhimit dhe trafikimit të lëndëve plasse. Një ditë më parë në Durrës u regjistrua një ngjarje e rëndë ku një autoveturë u shpërthye me lëndë eksplozive në zonën e shkëmbit të Kavajës. Fatmirësisht, drejtuesi I autoveturës ka shpëtuar për mrekulli, ndonë se ai është arrestuar, sapo në vend ngjarje kanë shkuar uniformat blu. Ardian Trota, banues në Kukës, nën akuzën e armbajtjes pa leje, duhet të qëndronte në banesën e tij, pasi gjykata e shkallës së parë e Kukësit kishte vendosur masën e sigurisë së arrestit në shtëpi. Megjithatë, burimet policore në Durrës nuk kanë dhënë hollësi të tjera. Nëse aksioni për arrestimin e 4 personave për prodhim dhe trafikim të lëndëve plasse ka ose jo lidhje të drejtë për drejtë me autoveturën e shpërthyer.